Sot në hapësirën e intervistës kam kënaqësinë të kem në studio zotin Ragmi Mustafa, i është kryetari i Partisë Demokratike Shqiptare në Luginën e Preshevës. Mirë se erdhët zoti Mustafa, kënaqësi. Mirë se gjetëm. Në fakt ju sot ju kemi parë që t'jeni bashkuar në fakt protestës së opozitës, keni qenë sot, keni pasur një takim me kryetarin e Partisë Demokratike zotin Lulzim Basha. Ndërkohë, ndërsa jemi në një situatë kur Partia Demokratike në Tiranë virion prej gati një muaj protestën e saj me kërkesën për qeveri teknike dhe zgjedhjet lira. Zoti Mustafa, ju jeni në Tiranë me ftesë të kryetarit të opozitës zotit Basha? Po duhet të nënvizoj këtu se Partia Demokratike Shqiptare në Luginë Preshevës që udhëheqi unë që nga viti 2004 këtej ka një bashkëpunim shumë të fuqishëm me Partinë Demokratike në Shqipëri që kur udhëheqi nga kryetari historik i demokracisë zoti Berisha. Prandaj kemi vazhduar akoma më tepër duke thelluar edhe bashkëpunimin në fusha të ndryshme me Partinë Demokratike në Shqipëri për gjatë gjithë kohës gjerë vitin 2013 sa kanë qeverisur me qeverin e Republikës Shqipërisë. Natyrisht se kjo është trashëguar akoma më shumë dhe me kryetarin e radhës Partisë Demokratike zotin Basha dhe sot jemi këtu për në mbështetur demokracinë. Përfundimisht për t'i dhënë një mbështetje demokracisë sepse këto protesta që zhvillohen në çadër duke i ndjekur dhe ne atje në Preshevë, i shohim se janë jo të dhunshme, janë për protesta dhe reagime shumë demokratike, prandaj duke kërkuar një proces zgjedhor Partia Demokratike në Shqipëri absolutisht transparent, që është shumë kërkesë normale që duhet jetë gjitha vendet që pretendojnë të hynë Bashkimin Evropian, ndaj edhe Shqipërisi takon që të ketë këto zgjedhje plotësisht reale, plotësisht demokratike dhe transparente dhe mbështetja jonë vije mbështetje demokracisë shqiptare në Republikën e Shqipërisë, sepse sa herë që Shqipëria avansohet në këtë drejtim krahasisht Bashkisë Evropiane dhe Shteteve Bashkuara të Amerikës, në mënyrë automatike shqiptarët në trojet jashta territorit ngushtë të Republikës Shqipërisë tanishme janë më rahat, janë më të sigurt dhe këtë drejtim, mbase sot kemi arritur që kryetarit Basha i tërhiqet vëmendja se në këto zgjedhje dhe që janë në Shqipëri, mos harrohet Lugina Preshevës, mos harrohen trojet, gjë që për momentin ka të fiksuar dhe në këtë drejtim do të detyrohet në të ardhmen që të jetë i përkushtuar akoma më shumë për problemin e shqiptarëve në trojet shqiptare, jashtë atë territori shqiptar, sidomos në Luginë Preshevës, sepse në krahasim me gjitha trojet shqiptare të Luginës Preshevës janë më të shtypurit ata të cilët nuk gëzojnë të drejtat e merituara si që gëzojnë gjitha pakicat kombëtare në çdo shtet të Evropës bashkuar. Çfarë diskutuat sot në takimin që patët me zotin Basha? Natyrisht se diskutime vëllezërore si zakonisht dhe në lidhje me këtë procesin se jetë në fushën e mbajqës dhe organizimi këtyre protestave, duke uruar protestat të qeta, absolutisht transparente, absolutisht të pa implikuara konflikte apo skandalet të ngjashme, prandaj këto nuk i duhen shqiptarve, po më gjitha te zëri i lirë duhet dëgjohet dhe për këtë është i angazhuar jetësisht zoti Basha, ku ndërkohë takuam edhe Kreshnik Spahiun, me cilin pa dyshim se njemi prej më përpara edhe me zoti Spahiu, që i bashkangjitet opozitës për të bërë politikën ose fushatën në këtë zgjedhje që pritën bëhen më 18 qeshorë në Republikën e Shqipërisë. Me gjitha të Partia Demokratike ka ashtu si që efeksova në fillim prej një muaj që i vazhdon protestat, ndërko nga ana e mazhorancës nuk ka pasur si thuash asë një ndryshim në qëndrimin e saj për të kryuar qeverin teknike që kërkon opozita. Por nga ana tjetër, zoti Basha ka theksuar se ka një strategji tjetër që mund të shkoj deri në mosbindje civile. E mbështet Partia Demokratike Shqiptare këtë, si thuash, këtë paralajmërim, këtë nismë tjetër, këtë hap të radhës që kërkon të ndërmarë Partia Demokratike? Nuk kujtoj se Shqipëria tani ndodhet shumë afër zgjedhjeve. Po. Edhe përkundër asaj se për pozitën duken kërkesa të majorizuara ose të tepruara të opozitës, por janë afatshkurtra gjerë muajin qeshor, ku do të qenë zgjedhjet. Prandaj nuk ka pse të frikohet qeveria ose partitë politike që janë në pushtet në Shqipëri, që të respektojnë vullnetin ose kërkesat e opozitës në mënyrë që tu të regojnë se në Shqipëri do të ketë pra demokraci dhe do zhvillohet demokracia gjerë në fund. Ato ndryshime që ndodhën në
qeverinë shqiptare në ndryrimet e disa ministreve është vetëm një pjesë e kërkesës së opozitës, por megjithatë ajo duhet të zbatohet në plotni duke ndërtuar një qeveri teknike, por le tregohet pozita e fortë dhe edhe me qeveri teknike do të mund, por edhe pa qeveri teknike do të mund, ose edhe opozita padyshim se do të organizohet dhe mobilizohet që ta mund qoftë me qeveri teknike ose me qeveri tanishme. Por megjithatë, respektimi i kërkesave të opozitës është shëndet për zhvillimet demokratike në Shqipëri. A i sugjeruat zotit Basha një rrug, një alternativ për të dalë nga kjo situat? Unë kujtoj se zotit Basha dhe alatet e ti për rreth që do shkojnë bashkë në këto zgjedhje janë të vedishëm dhe nuk besoj se do të kontribuojnë sugjerimet tona, sepse ne një jemi parti politike organizuar në Luginë Preshevës, por jemi shumë minore, jemi shumë e vogël, prandaj mbase është e pa drejt dhe jo ndërgjeshme që një parti minore që ndodhet në Luginë Preshevës të japë sugjerime një partie që mbledh miliona votues në Shqipëri. Po kjo mbështetja juaj, çfarë do të thotë konkretisht? Kjo do të thotë edhe një herë duat nënvizoj se është një tërheqje vëmendjes edhe pozitës edhe opozitës se Preshevë është vend dhe është në Serbi, është një region i përfshirë, në cilin përfshihen edhe Bujanoci dhe Medvegja që quhet Luginë e Preshevës dhe që do zgjidhje. Dhe këtë, padyshim se do të përpiqemi ta bëjmë gjatë gjithë kohës, edhe në të ardhmen, por nuk i kem lënë këtë pa e thënë edhe në të kaluarën, në kohën kur zoti Rama ishte në Preshevë të ngjashme. Prandaj, kjo është tërheqja vëmendjes se janë shqiptarët edhe në troje të tjera përveç Shqipërisë, në këtë drejtim partitë politike të kenë vëmendjen dhe të zbatojnë pjesën kushtetuese të kushtetutës Republikës së Shqipërisë, sepse në preambulën e saj është e theksuar se Shqipëria ka obligim zyrtar që të përkujdeset për shqiptarët jashtë atrojeve. Zoti Mustafa, ju besoj jeni i njohur edhe me qëndrimin e majorancës shqiptare e cila e sheh protestën e opozitës dhe kërkesën e saj për qeveri teknike, në fakt si frik ndaj vettingut dhe një përpjekje për të bllokuar reformën në drejtësi. Vettingu është procesi i parë që do të nisë dhe reforma në drejtësi për të pastruar sistemin gjyqësor nga korrupsioni. Është një moment kohor kur kjo mbase mund paraqitet si pengesë qoftë prej pozitës, qoftë prej opozitës, por megjithatë proceset nuk kanë të ndalur dhe tani më jemi shumë pak kohë para zgjedhjeve parlamentare në Republikën e Shqipërisë dhe gjitha ato vendime ose ato ligje që nuk kanë mund të sillen gjithë tani mund të mbeten që të miratohen më një herë pas zgjedhjeve parlamentare që do të jenë në qershorin e këtij viti. Prandaj kujtoj se ka kohë të mjaftueshme për të mobilizuar pozitë e opozitë në mënyrë që gjitha këto ligje që janë në interesin e zhvillimeve demokratike Shqipërisë të kalojnë edhe pas zgjedhjeve. Megjithatë, besoj jeni i njohur edhe me qëndrimin e Partisë Demokratike që ka deklaruar se do t'i bojkotojë zgjedhjet e 18 qershorit, njësoj në fakt siç ka bërë edhe me ato të 7 majit që do të mbahen në qytetin e Kavajës. Janë deklarata politike të cilat deri në momentin e fundit mund ndryshohen, padyshim se duke qenë sistem varësie gjithmonë prej sjelljes opozitës, por megjithatë unë kujtoj se më në fund do të dinë edhe opozita se si të vendosin për të mirën e shqiptarëve, për të mirën e Shqipërisë, por për të mirën edhe të shqiptarëve jashtë territorit integral të Republikës së Shqipërisë sotme. Ju si e keni parë në fakt mbështetjen e qeverisë shqiptare për banorët, për shqiptarët në Luginën e Preshevës për të mbrojtur të drejtat e tyre? Ka nisur një mbështetje mbase më një herë me fillimin e demokracisë në Shqipëri, sepse ne nuk dinim ku është Shqipëria, ne nuk dinim se si mund të hyet në Shqipëri, ne nuk dinim se si duken shqiptarët e Shqipërisë, po edhe ishte edhe anasjellta. Prej viteve 90 këtej për herë të parë nisin studentët ose vala studentëve qoftë nga Republika sot me Kosovës, qoftë nga troje tjera, Maqedoni, Luginë e Preshevës, Malzi, që të hynë në Shqipëri, po me gjitha te, çdo ditë e më te për janë hapur dyert që të vijet në Shqipëri, tani më zhvillohen dhe bizneset të numër të ndërmjet shqiptarëve në Kosovë dhe Shqipëri, madje Luginë e Preshevës me Shqipëri e të njashme, po me gjitha te, një përkujdes i merituar, gjertani akoma nuk është arritur, sepse shqiptarëve u mungon të drejtat elementare.
përveç këtyre ekonomike, sepse akoma nuk e kemi të drejtën në përdorimit të lirë të flamurit kombëtar, se si të identifikohemi si shqiptar jashtë Shqipërisë, nuk kemi të drejtën në përdorimit të lirë të gjuhës dhe shkrimit shqip në institucionet zyrtare, qofshin ato edhe të pushtetit vendor, mos flasim për ato qeveritare që janë në nivel shtetëror në Serbi, është problemi i arsimit shqip i cili është i bastarduar te masa diku mbi 33 vite shqiptare të Luginës Preshevës kanë të drejtën e ndjekjes së mësimit në gjuhën shqipe por pa tekst mësimore, duke mos lejuar që tekst mësimore të vinë nga Kosova ose nga Shqipëria, gjithmonë trumbetojnë ndërkohë autoritetet serbe se do të lejohen këto, pa dyshim se probleme numerike që sillen dhe në këtë drejtim në shlyrjen e shqiptarëve nga evidenca e gjendjes civile në komunat Preshevë, Buenos Medvej, që janë pa dyshim shqetësimet konsiderueshme shqiptarëve dhe këto mund t'i zgjidhë Shqipëria. Pa dyshim se mund t'i zgjidhë duke ushtruar trishtinë e saj ndaj qeverisë në Beograd, por aq më tepër duke përdor Këshillin e Sigurimit, Kombet e Bashkuara dhe institucionet ndërkombëtare, sepse një problem fare i vogël të ndodh në Kosovë në lidhje me serbët, autoritetet qeveritare të Serbisë më njëherë thirrin Këshillin e Sigurimit në seancë zakonshme për ta trajtuar dhe shqyrtuar këtë situatë. Dhe ajo mund të jetë shumë qesharake, por megjithatë reagimet e tyre janë të menjëhershme. Reagimet tilla akoma prej Shqipërisë nuk kemi pas. Pra do thotë që nuk kemi reagime të forta, duhen reagime më të forta se sa një mbështetje. Absolutisht, absolutisht. Më shumë është një mbështetje deklarative gjertani, se që është mbështetje reale. Në takimin e fundit që ishte zoti kryeministri Edi Rama vitin e kaluar në Beograd dhe Nish, sikur se është marrë vesh me kryeministrin serb se do të cilën tekstë mësimore në gjuhën shqipe për nxënës shqiptar Luginë Preshevës, por ato të përkthyera nga shkollat e Cambridge-it apo të Harvardit, gjë që nuk është e vërtetë, sepse abetare të përkthyer prej Harvardit as për Cambridge-it nuk ka libër leximi për klasën e parë të shkollimit fillor përkthyer prej Harvardit ose Cambridge-it as në Shqipëri nuk ka, dhe kjo ishte më shumë deklaratë politike për një konsum të sjelljes politike ditore, sikur se kanë bërë diçka. Ne nuk jemi të interesuar që sikur bëhet diçka për shqiptarët Luginë Preshevës, por jemi të interesuar të bëhet vërtet zgjidhje e problemeve të cilat tangojnë dhe prekupojnë shqiptarët. Kjo sjellje e Serbisë padyshim se është përpjekje vazhdueshme për të asimiluar shqiptarët, por aq më shumë i jep forcë shqiptarëve që të këmbgulin në këto të drejta dhe të identifikohen me flamurin kombëtar se që identifikohen shqiptarët edhe në Shqipëri, edhe në Kosovë, edhe Malzi, edhe Maqedoni, edhe gjithandej. Prandaj një përpjekje vazhdueshme e Shqipërisë në këtë fushë duhet të jetë ndoshta intensifikuar në shkallë edhe më të lartë. Prandaj dhe vizitat tona që janë të frekventuara nga Lugina Preshevës, nga pozicionet politike, nga pozicionet të institucioneve të pushtetit vendor ku udhëheqim, janë gjithmonë për të treguar se ne jemi aty dhe ne kërkojmë zgjidhje. Dhe këto zgjidhje nuk është e zorshme të gjinden dhe të zgjidhen, sepse sot zgjidhjet më të mira merren nga mostrat e të tjerëve. Letë shikohet se si sillet Serbia ndaj serbëve në teritorin e Republikës Kosovës, se si sillet Serbia ndaj serbëve në Kroaci, si sillet Serbia ndaj serbëve në Bosnjë, sidomos në verin e Republikës Kosovës. Ajo është aty prezente edhe në fushën e investimeve, edhe në fushën e shkollimit, edhe në fushën e shëndetësisë, edhe në fushën e ekonomisë dhe zhvillimeve të tjera. Sa që ka detyru Kosovën që në verin e Republikës Kosovës tre komuna që janë me shumicë serbe të kenë të hyra të veçanta nga doganët, që janë dy dogana që hyjnë në verin e Republikës Kosovës, gjë që nuk ndodh për Preshevë. Pse të mos ndodhë dhe kjo për Preshevë? Kush e pengon Serbinë që këto t'i realizojë për shqiptarët në Luginë Preshevës? Kush e pengon Serbinë që t'i thotë shqiptarëve një lloj si që i ofron serbëve në Republikën e Kosovës tekst mësimore të thotë merrni ju në Kosovë? Po e zëm se me Kosovën akoma nuk ka një raport dhe për shkak mosnjohjes apo të ngjashme, pse nuk e lejon këto pi Shqipërisë? Dhe në këtë drejtim, këto kushte dhe këto kërkesa jo vetëm ne ti bëjmë kështu autoriteteve qeveritare që ngelin në përshportat e tyre edhe kur i bëjmë shkrim, por to duhet t'i bëjë qeveria e Republikës Shqipërisë, është në një sistem mundësie më të madhe se sa qeveria e Republikës Kosovës, por megjithatë këto nuk janë të intensifikuara. Prandaj këto frekuentime dhe kjo qenia sot e jona e si Partisë Demokratike Shqiptare në
të qadrën e Partisë Demokratike të Shqipërisë, është për të tërhequr vëmendjen një homologu, për të tërhequr vëmendjen një liderit politikës shqiptare në Republikën e Shqipërisë, por edhe një kandidati për kryeministër të Shqipërisë, se nesër është dhe Preshevë. Nuk është vetëm Shqipëria që kërkon zgjidhje të numërta, ne jemi të vetëdijshëm se edhe këtu ka nevojë për shumë zgjidhje, por megjithatë ka shri dhe krahas edhe paralel me gjithë ato. Nuk duhet ta kishit bërë këtë ndoshta edhe me qeverinë që është në pushtet. Nëse... Po, kemi qenë edhe me qeverinë në takime të numërta, pa dyshim edhe me resoret e caktuar ministrorë dhe me vetë kryeministrin Rama, ju dini se çfarë pritje i ka bë Komuna Preshevës, përderisa isha kryetari Komunës Preshevë vitin 2014, prezenca kryeministrit ose ardhja kryeministrit shqiptar Edi Rama në Preshevë është pritur në mënyrë më vëllazërore të mundshme, absolutisht me dashamirësinë më të madhe të mundshme dhe këtë drejtim. Gjithatë pozitive do ishte sikur të kishte ndryshuar diçka. Po, po, po. A ka ndryshuar diçka që nga ajo kohë, që nga ajo vizit? Nuk kemi një ndryshim absolutisht, nuk kemi asnjë ndryshim, prandaj i them deklarata e vitit 2015, vitin e kaluar që ishte kryeministri në Beograd dhe Nish, ishte vizita e dytë me kryeministrin serb Vučić, por se do të cilën tekst mësimore nga Cambridge dhe Harvard të përkthyer në gjuhën shqipe dhe që janë në Shqipëri ato nuk janë. Dhe këto janë më shumë i përkasim mashtrimeve, i lutem, dhe në këtë drejtim ne nuk kemi nevojë as mashtrohemi, sepse nuk kemi fëmijë që të jepet një bombone të ndalet vaji i tyre. Shqiptarët në Luginë Preshevës kërkojnë zgjidhje. Dhe kjo zgjidhje tani në integrimet euroatlantike që janë padyshim se kërkojnë. Nga Partia Demokratike e Shqipërisë. Unë kujtoj se po përpiqemi, ne po bëjmë detyrën tonë të kërkojmë nga çdo autoritet shqiptar, nga çdo institucion shqiptar, nga çdo parti politike shqiptare në Republikën e Shqipërisë, mos harro se në Luginë Preshevës ka shqiptar. Dhe ata shqiptar duhet jetojnë aty. Nuk duhet bim situatën që të ndodhë një zbrazje e shqiptarëve nga Lugina Preshevës, një lloj si që ka ndodhë zbrazja nga Çmëria. Dhe tani çdo qeveri, çdo politik lufton për të kthyer të drejtat e shqiptarëve në Çmëri, për të kthyer pronat edhe për të bërë neve nuk na duhet më pronat. Sot në Luginën e Preshevës. Po si jo, për çdo ditë kemi shpërngulje në drejtim të Kosovës, kemi në drejtim të po si nuk është shqetësuese kur diku mbi 35 dhe 40% të popullatës shqiptare në komunën e Preshevës është jashtë Preshevës. E njëjta përqindje është për komunën e Bojanocit. Ndërsa në Medveç nga gjithë shqiptarët që kanë jetuar para luftës mbi 7000 nuk kanë mbetë 400 shqiptarë. Janë 400 shqiptarë që jetojnë dhe veprojnë aty dhe që nuk guxojnë përveç objektit familjar ku jetojnë të flasin shqip në ambiente të tjera. Dhe kjo është rëndësishme, kjo është shumë shqetësuese. Që të ndodhë, të presim të ndodhë një zbrazje dhe një boshatisje shqiptarëve nga këto treva dhe pastaj të ndalim edhe të qajmë me lotë vendbanime tona që të kërkojmë kompenzimin në mjetë materiale apo të ngjashme. Shqiptarëve historikisht i duhen trojet e tyre autoktone, sepse janë shqiptarë autokton, nuk janë shqiptarë të ardhur nga Shqipëria ose ndo një vënd tjetër dhe janë fokusuar aty në një periudhë historike, por autoktonia shqiptarëve është me shekuj e shekuj të tërë në këto vendbanime, në base edhe më të thella në drejtim Serbisë. Po me gjitha të tani më ato janë serbizuar, ato më kanë ndru një gjendje demografike, nuk asë një shqiptar në Vranje, në Nishe, në Velika Plan, vendet të cilat kanë qenë shqiptarve, gjerë në kohën e perandorisë osmane. Po me gjitha të tani nuk ka, dhe ne nuk kemi duke kërkuar asë njëherë troje të tjerve, po kërkojmë broqen e trojeve tona dhe në këtë drejtim kjo çështje kur do të shtrohej në mënyrë shumë serioze nga ana e Shqipërisë dhe Republikës së Kosovës në instanca ndërkombëtare, do të kërkohet prej Serbisë që të zbatojë të drejtat e shqiptarëve. Përndryshe, le tërhiqet, siç është tërhequr nga Kosova, mund të tërhiqet edhe nga Luginë e Preshevës dhe të shkarkohet nga obligimi ndaj një pakice kombëtare siç janë shqiptarët që kërkojnë mbi bazat e meritokracisë drejtat e tyre. Zoti Mustafa, si janë sot marrëdhëniet Serbi-Kosovë? Flas sidomos pas tensionimit kohëve të fundit me çështjen Haradinaj dhe me ndalimin e tij në Francë. Po, raportet Serbi-Kosovë akoma nuk janë të ndërtuara mbi bazat të fqinjësisë të mirë, edhe përkundër asaj se Kosova gjithmonë e gatshme të zhvilloj një fqinjësi të mirë me Serbinë edhe përkundër gjitha atyre masakrave, dobimeve, gjenocidit që ndodhi vitin 99 dhe dy vite më përpara në teritorin e Republikës Kosovës nga forcat paramilitare dhe militare serbe. Po me gjitha te, Serbia është aq e tkurën, sa që nuk ka dëshmi më të mirë se nuk ka pasur kur ndonjë autoritet dhe ndonjë okupim në Shqipëri për 100 vite të tëra nga qlirimi pavarësia Shqipërisë 1912
Djel në vitin 2010 për herë të parë kur arri një zëvendës kryeministër shqiptar zoti Meta kur ishte 2010-ën po vije edhe në Beograd dhe pastaj më vonë erdhi dhe kryeministri Rama vitin 2015, këtë vit erdhi presidenti i Shqipërisë zoti Nishani, por gati 100 vite nuk e ka njohur Shqipërinë. Gati 100 vite nuk ka pasur asnjë raport me Shqipërinë, edhe përkundër asaj se Shqipëria nuk i kishte marrë asnjë tokë Serbisë, edhe përkundër asaj se Serbia kur nuk kishte qenë me forcat e saj okupuese në Shqipëri siç ka qenë për gati 100 vite në Kosovë, prandaj nuk pritet që Serbia të ndërtojë një raport me Kosovën mbase edhe për 100 vite më pas. Këtu po i ndihmon shumë edhe bashkia evropiane sepse është duke lënë në këtë drejtim ju mbani statusin neutral ndaj Kosovës, ani pse ne kemi njohur, por ju mbani një status neutral që nuk është normale, sepse o duhet një jetë ose nuk duhet një jetë. Kosova ka arritur që të njëhet mbi 110 shtete në botë, më të njohura në botë, dhe ajo ka pavarësinë e saj, ka mëvecinë e saj. Ajo është republikë dhe dashte pa dash Serbia qoftë sot, qoftë pas 100 viteve tani është një llojt. Është më mirë sot tani se sa dikur, prandaj në këtë drejtim bashkia evropiane duhet të jetë më shtrënguar në hapat që po i bën Serbia në drejtim të integrimit dhe bashkimit në bashkimin evropian, pa njohjen e Kosovës që nuk duhet i lejohet në asnjë mënyrë. Dhe kjo për tani është sjell dhe një problem tjetër krucial në lidhje me arrestimin e zotit Aradinaj, ngrita këtë akuza në vend se të ngrita këtë akuza për forcat e saja paramilitare që kanë bë bie fjala në Preshev. Nëse ka gjyqin për krime lufte në Beograd, pse nuk nis procedura diku më rreth 11 shqiptar janë të zhdukur për gjatë luftës, periudhës së luftës në Kosovë, kur nuk ishte Aradha TUÇK-s në territorin e Luginës Preshevës, më njëherë pas luftës kanë bë vrasje misterioze, cilat nuk janë të zbuluara kur, nuk ngrit akt akuza për gjetur këta vrasës në Luginë Preshevës që kanë vra shqiptarët e pafajshëm, përfundimisht shqiptarët pafajshëm në mesin e tyre dhe afarist, por ngrita këta akuza për çlirimtarët në Republikën e Kosovës që sollën lirin. Ngrita këta akuza për zotin Aradinaj që ishte kryeministër i Republikës Kosovës, ishte një në gjykatën e Hagës ku doli përfundimisht i pafajshëm për vite të tëra, janë trajtuar lëndët e tij dhe vëmendëria e tij e lavdishme ushtarake si komandant i ushtrisë lirimtare të Kosovës dhe tani pas ka mbetë Serbia të bëjë gjykimin e tij, prandaj janë këto gjitha gjykata politike të ngritura me qëllim që të pengojë ecjen e Kosovës drejt integrimit evropian në mënyrë që të pengojë dhe bashkinë evropiane sikurse nuk kanë zgjidhur akoma problemet në Kosovë, por ajo leti zgjidh problemet në Serbi. Ato masakra dhe atë genocid që ka bënë ai shqiptarëve në Republikën e Kosovës, gjithato skena të rëndqese ndaj grave, ndaj fëmijëve në territorin e Republikës së Kosovës, po të them përfundimisht dhe në Luginën e Preshevës kemi rreth 11 të kidnapuar dhe në mënyrë misterioze të vrarë, pse këto nuk i ngrit akt akuzat ndaj atyre paramilitarëve serb që e ka shumë lehtë i gjej, sepse ka ndodhur në Preshev, ishte Preshevë në Serbi, ka mbet akoma në Serbi dhe këtu nuk e pengon kërkush. Dhe le të rregojmë vlerat vërteta demokratike, por nuk është një Serbi demokratike, një Serbi e cila po mashtron jo vetëm bashkinë evropiane, po mashtron jo vetëm Shtetet e Bashkuara të Amerikës, por është duke mashtruar popullin e saj. Sepse kur Serbia nuk ka arritur që popullin e saj të avansojë dhe të nisë drejt integrime evropiane, por është interesuar aq më tepër që ta mbajë të lidhur me Rusinë, që ta mbajë të lidhur akoma me forca regresive të cilat janë kundër zhvillimeve demokratike në botë sot. Zoti Mustafa, faleminderit. Faleminderit dhe ju.